Vota i mjafton. Sot është nevojë, na jemi hi në garë për me fitue. Edhe çdo kush normal me çtash me ditë që hupi unë të rishna pe gare. Edhe kam drejt, pse kqyret në 2013 një asamblejë se ka pas Lëvizja Vetëvendosje. Nuk është kjo për me kesh. Nuk është kjo për me na nënçmue, se nuk kanë dorën tone, as dorën teme, as dorën e qytetarëve. Jo, jo, sinqerisht është keq me Unë u befasova që ka deg Nisma po dhe Jo, ti nuk je befasuar se ti e din se nuk ka hera e parë që vjen emision tonin, po provokon, po në një farë mënyre të ka sharru ajo sharran baski që shtojnë. Gosht. Se nuk jo më në baski, që me morë vesh mirë ti, se nuk jo më në pjatën e që bien provokimet kurkujna. More që edhe Erza mësoj sonte për herë të parë. Erza, e din edhe Erza, e din se unë nuk ka hera e parë që jam në emision të juvin këtu. Pe këtu nuk prek na shumë, po pej teje, po me thonë qysh ka Nisma degë, e din ti që unë jam konë edhe herave tjera kandidat për kryetar, jam Për deputet. Për deputete, për kryetare, dhe shumë mirë. E ka thonë Xhemali, bile kur ka garu për deputet, ka thonë që se ka qëllimin aty, po ka qëllimin te komuna. Edhe mos prek as ti, as ta kolegët e tu, as kurkush që ku më quhen sonte me thonë, po, valla, unë e ko me hupe, jom hinë zgjedhje për me hupe. Jam kandidati, veç to manë në men. Drejtoju kamerës dyshit. Që kamera dyshit. Jam kandidati i vetëm momentalisht që jetoj në Podujevë. E di ku e në ka sa herë raport që jam në emision. Jam kandidati i vetëm që jetoj në Podujevë. Nuk ka më në shtëpia banesa në po lagje luksoze, me ardhë atje, veç me marrë një votën Podujevë në kohë zgjedhjeve. Jam i vetmi politikan, i vetmi që kom bo opozit mas shumë të në Podujevë, jam konë çdo herë afër qytetarëve. Edhe jam shumë i sigurt që kam u vlerësuar kësaj here për qytetarëve të komunës Podujevës.